Vim tek media dhe liria e shprejes. Këtu duket se ka pak nota më problematike, po gjithsesi duat perifrazoj edhe jo të bëj komente fillimisht. Shqipëria ndodhet mes një far niveli dhe një niveli mesatar. Do me thënë, ne këtu nuk e kapim dot me plot gojen pa shpjegime nivelin mesatar të zhvillimit. Përgatitje në fushën e lirisë së shprejes është bërë një përparim i kufizuar. Ndërthurja interesave të biznesit dhe politikës, mungesa e transparencës së burimeve të financimit, përqendrimi i pronësisë së medias, friksimi dhe kushtet e pasigurta të punës, kanë vazhduar të pengojnë pavarësinë e medias, pluralizmin dhe cilësinë e gazetarisë. Atmosfera e sulmeve verbale fizike, fushatave të shpifjeve dhe padive për friksim dhe gazetarve nuk është përmirësuar. Ndërkohë që ju përmendët pak përpara tek administrata procesin e transparencës që duhet të kishte ndihmuar edhe tek liria e medias dhe e shprehjes që me sa duket nuk është reflektuar. Atëherë, një fakt që duhet thënë. Ky është viti i parë, pikërisht është padyshim between some and moderate level of reparation që le të themi është bërë progres i limituar, pra e thënë ndryshe Shqip, por duhet thënë që është hera e parë që në kapitullin e medias, mbas 3 vitesh, kemi progres të limituar. Ka qënë çdo vit, nëse... Në të kemi qënë kash kesh? Atëhere, progres raporti, që nga emri, kuptohet që ka të bëj me progresin që hedh një vënd për tu antarësuar dhe për të përmbushur kriteret. Tani, nëse kemi qënë keq apo nuk kemi qënë keq, kjo është në progres raportet e më pashme. Po është lehtësisht e verifikueshme. Pikërisht, e rëndësishme është që në këtë kapitull ne duhet të themi diçka, shumë të rëndësishme që pas 3 vite që ka qënë në progres, jemi për herë të parë me... Një përparim të kufizuar. Një përparim, një progres të limituar, po ka progres.